ndrojnë aty dhe që ka ndodhë pas, sepse dhe kjo besoj që është një dileme e mua dhe gjitha atyre dhe cilat ju drejtohen. Po, fillimisht referohet prej një institucioni adekuat, që do thotë shumë viktima ezitojnë të shkojnë në stacion policor, për shkak se dhuna do të shumë fishohet nëse antarët e familjes kuptojnë e kuptojnë raportimin e saj në polici, apo edhe ezitojnë, ka verzione kërtojnë jo, unë nuk du që bashorti të jetë në ndales nga policia, po du tjetër mënyrë, tjetër rrugë për alternative për me raportu dhunën. Atër është qendra për punë sociale, janë mbrojtësit e viktimës, zyra përndimi juridike falas, e gjithë këto që me vite kemi bërë fushat aktive dhe informuese për të gjithë qytetarët e Kosovës. Çka bën? Një viktim prej momentit që referohet, nëse nuk ka plak diçka më të rënde, normalisht është paraprakisht është dërguar në emergjencën e spitalit. Atëhere sillet me letër dhe i blejmë terapionet e nevojshme dhe 4-8 ore lejmë viktima të reflekton me vetën, të pushoj dhe as gjas pritet nga jo. E sho që në i herë ngushtohën, si kur të vjen në misafir diku, jo të qona të bëjë, jo, nuk ke nevoj t'i kur gjo me bo. Dhe pikrish në përmjet drek, pregaditjes ushqimeve, drekave, sepse thojnë arti ushqimit është ma shërusi në këtë rast, edhe ja nisin bisedat, tu pregatite, tu kadaldal, tu hap edhe vetë viktima, e më pas edhe bëhet një far plan i kujdesit me stafin edhe me viktimën, përfituse në këtë rast, se prej momentit që hynë në sremore, ma është përfituse, nuk ka viktim. Edhe bëhet një plan i përbashkët edhe njëkosisht mundohem me identifiku nevojat e saja për tutje, qka tutje ajo ka dëshirë, apo dhe qka janë mundësit reale, konkrete, se dëshira kemi gjithë ne, po sa po mui mi realizu është pikpytja aty, dhe gjithmonë shkojmë për toke. Do të thotë nevojat elementare, bazike, saj dhe fëmijëve saj, nëse i ka fëmijët aty. E më pas, nëse vi